si rezultati i përmytjeve që vërshuan mena një kohë shumë të shkurtër dy herë pra. Në vazhdim të jetë situatë e vështirë, tha pak të përpara dhe administratori, sipërfaqja e Tokës përmbytur momentalisht është mbi 1300 hektar. Janë të interesuara nga kjo prekje e fshatrat të tërë të zonës njësisë administrative ana e malit. Janë praktikisht të izoluar fshati Obot me rreth 110 banesa, në të cilat në 30 shtëpia pa prezencë të ujit në oborë dhe rrezikon të hyjnë tashmë brenda banesave. Rruga gjithashtu për në fshatin Obot është e pa kalueshme, kalohet momentalisht vetëm me mjetet e ushtrisë. Niveli ujit ka arritur momentalisht deri në 80 cm në rrugën për në fshatin Obot. Ka gjithashtu një sër fshatrash të tjetë me sipërfaqe shumë të mëdha toke të përmbytur dhe e kam fjalën këtu për fshatin Muriçan, Obot, Oblik, Shtuf, të cilët janë dhezus, të cilët janë të njësisë administrative ana e malit, por edhe Mushani dhe Shirqi, të cilët janë të njësisë administrative Daq. Si rezultat i këti nivelli të ujit, jemi detyruar të nxjerrim jashtë funksionit, pra të ndalojmë ujësjellësin Oblika 1, çka ka shkaktuar edhe një situatë të vështirë për sa i përket furnizimit me ujë të pishëm të këtyre fshatrave, të cilët duhet thënë se ne kemi startuar me planin ton të emergjencës duke i siguru ujin e pishëm në përmjet rezervave tona, të gjithë fshatrave të cilët nuk kanë momentalisht ujë të pishëm. Aja çfarë është për të nënlisu, Sonila, unë e thashtë edhe gjatë prononcimeve të mija, thashtë edhe gjatë takimeve të shpeshta që kisha sot me administratorët, por edhe me banorët aty, është kjo situatë pa dyshim duhet të marrë zgjidhje një herë mirë. Kur thua të marrë zgjidhje një herë mirë, çfarë do të thotë? Çfarë do të thotë një herë mirë që ta kuptojë edhe publiku? Sepse, më fal, Bard, në momentin që ne flasim, në momentin që ne flasim, mund ma konfirmoj edhe Juli që ka informacione. Do më thënë, situata përveç Shkodrës është jashtëzakonisht shumë e rëndë edhe në Lezh. Ndërkohë, shaksi rrugor në aftësi të fshatit Ploç, që është bërë i rrezikshëm për banorët e zonës, shirat e rënd kanë sill gruerën e bazës rrugës që lidh fshatrat e njësisë së vastër me qytetin e Vlorës. Banorët thonë që autoritetet nuk kanë marrë masa. Ndërkohë, le të kujtojmë se çfarë ka ndodhur me përmbytjet në jug të vendit, ku kemi një sër lumesh edhe prenjsh. Do më thënë, sa problematike është në gjithë Shqipërinë.